Komuniteti musliman do të drejtohet nga një prej antarëve të kryesisë së tij. 68-vjeçari Selim Muça zëvendëson kështu i shkreun e komunitetit musliman Haxhi Hafiz Sabri Koçi, i cili dha dorëheqjen pak kohë më parë për arsye shëndetësore. 80 antarët votuan për 5 kandidat, ndër të cilët myftiu i Shkodrës, ai i Tiranës, i Beratit dhe një tjetër funksionar në komunitetin musliman. Por 56 votat pro Selim Muçës, profesionit të cilit në fakt është inxhinier, zgjodhën atë si kreun e komunitetit. Muça bëri betimin me njëherë pas shpalljes kryetari i komunitetit musliman. Do të punojmë me ndërgjegje të plot islame për lartësimin e fesë së Allahut, do të zbatojmë me pikërmëri statutin dhe rregulloren e komunitetit musliman dhe do të punojmë me ngulm për forcimin e ndjenjes kombëtare dhe atë dashurisë për muslimanët e Republikës së Shqipërisë. Betohem. Betohem në emër të Allahut se do të punojmë me drejtësi dhe me devotshmëri e përkushtim. Allahu më mbrojt. Zgjedhjes së tij ka për aprir një mbledhje disa orëshe e cila sipas antarëve të kryesisë ka kaluar e qetë dhe pa debate. Kryetari i nderit të Bashkësisë Muslimane të Elbasanit e ka përshëndetur zgjedhjen e Muçës kryetar. Ajo që u duk si një përçarje mes komunitetit, jo për shkak të çështjes fetare, por kryesisht për pronat, konsiderohet nga ai një histori e mbyllur. Se kam konsideru asnjëherë ndarje, vetëm se na në kupton ti islamin ne kuptojmë me të vjetër, të mesëm dhe të ri, se pa të ri nuk ka islam, pa fidanishte nuk ka prodhim. Mbledhja e antarëve të komunitetit ka vijuar me të tjera çështje të rendit të ditës.